Sektori i blegturisë është në rënje të lirë prej shumë vitesh dhe politikat e ndërmarra nuk kanë shërbyer për rimëkëmbjen e tij. Tashmë numri i bagativeve të mbarështuara është në nivelet më të ulta dhe po ashtu edhe prodhimi i produkteve të bulmetit. Në një intervistë për Scan TV, profesore Lumturi Papa, ekspertë në fushën e blegturisë, sqaron disa nga arsyet që kanë çuar në këtë rënje të vazhdueshme, ku si kryesore përmend se ardhurat e ulta për blegturët. Arsyeja kyçe është të ardhurat e pakta që sigurojnë fermerët nga prodhimi blegtoral. Kjo sepse të gjitha aktivitetet ndihmëse, punimi tokës, farërat, plerat që përdoren për prodhimin e foragjereve që janë si ushqimi kryesor i blegtorisë, natyrisht ofrohen te blegtorët me çmime të larta. Po kështu edhe ushqimet, të cilët blegtorët kanë nevojë të blejnë në treg, gjithashtu tregtohen me çmime të larta, që bën që të ardhurat që sigurojnë fermerët nga aktiviteti blegtoral të jetë i ulët dhe natyrisht mos jetë tërheqës për të marrë më me këtë aktivitet. Një arsye tjetër, gjithashtu shumë e fuqishme, është infrastruktura e pamjaftueshme. Infrastruktura rrugore që me gjithë përmirësimet që janë bërë kohët e fundit në shtrimin e rrjetit rrugor, gjithsesi në përkomuna ka fshatra që akoma nuk lidhen me rrugë të asfaltuar, duke bërë të pamundur aksesimin e fermerëve në treg për të shitur produktet e tyre blegtorale. Nga ana tjetër, sipas saj, skemat subvencionuese kanë qenë përjashtuese për fermat e vogla dhe është domosdoshmëri rishikimi i tyre. Kohët e fundit skema e implementuar nga Ministria e Bujqësisë mbështetet kryesisht në numrin e krerëve, që për mendimin tim le jashtë kësaj skeme një numër të konsiderueshëm fermash, sidomos fermat e vogla. 80% e prodhimit vjen nga fermat e vogla dhe fermat e mesme, që do thotë që skemat e subvencionimeve natyrisht duhet ta kenë në fokus edhe fermën e vogël për të nxitur zhvillimin e saj. Dhe për mendimin tim, subvencionimi për produkt është një skem që nxit prodhimin, sepse fermeri do të nxitë të prodhojë më shumë, dhe që të prodhojë më shumë, ai duhet përmirësoj teknikat e rritjes, ai duhet fusi teknologjinë, dhe duke futur teknologjinë, natyrisht do të përmirësoj dhe cilësinë e produkteve, duke bërë atë më prezent në treg për të shitur produktet e tija. Por ndërkohë që fenomeni i emigracionit është një shkak tjetër që ka prekur këtë sektor, ekspertja thekson se duhen marrë disa masa konkrete për rimëkëmbjen e tij. Masat mund të jenë në radhë të parë të sigurohen ato tre shtylla që sjellin civilizimin në çdo vend, që janë infrastruktura rrugore, energjia elektrike dhe uji i pishëm. Pa siguruar këto tre shtylla, ne nuk mund të mendojmë që të kemi biznese të qëndrueshme nëpër zonat rurale. E dyta, do përmirësuar asistenca teknike të fermerët është për të theksuar që ne vërtet kemi një rjetë të shërbimit ekstensiv në Shqipëri, po që është jo vetëm i pakët, pra i pamjaftueshëm në numër, dhe që nuk arrin dot të mbulojë të gjitha zonat rurale, por dhe është një shërbim ekstensiv i cili nuk ka mjete në dispozicion që të jetë efektiv asistenca e tyre në fermat blegtorale. Aplikimi i skemave diskriminuese dhe rënja e prodhimit në tërësi në sektorin blegtoral ka rënduar mbi konsumatorët, të cilët përballen me çmime të rritura të produkteve shtazore.